Vendi që ka dalë nga lufta i është premtuar integrim në institucionet euroatlantike dhe ato të bashkimit evropian, përfshirë Këshillin evropian. Duhet ta lëmë pas konfliktin dhe të sigurojmë stabilitet. Confirmed that prospect, so did the opening of the NATO to a number of countries, and all the Western Balkan countries are members of the Council of Europe, and that seems to be the starting point that we need Balkanit perëndimor janë antarë të Këshillit Evropian. We need to stabilize. Ne duhet të caktojmë, të stabilizojmë Ballkanin, sepse nuk ka kohë që nga 95-a e deri më sot është ka qenë një kohë gjatë e karakterizuar nga cënimi i stabilitetit. Ne mendojmë se problemet sa i takon zhvillimi demokratik në Serbi, ku kemi par zgjedhjet e fundit, por edhe çështje të tjera në mbar rajonin, mund të themi se Ballkani nuk është një rajon i lehtë. Prandaj ne duhet të ofrojmë stabilitet dhe kemi një shans për të ofruar stabilitet rajonit. Duke aprovuar rezolutën që i kërkon Komitetit të Ministrave të pranojë Kosovën si anëtar të kësaj organizate.